Sa më shkurt për kësaj. Ne nuk jemi parti politike. Ne jemi lëvizje politike. A partia demokratike është mafioze në Kosovë? Kjo është vlerësimi juve. Gjithsesi. Për gjitha partitë tjera ju thotë se janë mafioze, për gjitha partitë tjera. Jo, vetëm pak një moment, mos më ndërprerni se ndërpreva. Kjo tani. Bëjmë debat. Jo, po, nuk është debat sepse nuk është fair. Thashë nuk e njeh një tjetrin. Nuk është fair kjo sjellje. Nuk është fair. Unë ju dëgjova deri në fund, ju jeni këtu për të bërë pyetje, po e zgjasni me komente dhe ju prita. Jo, vetëm pyetje. Po më pritni, po më pritni deri në fund. Tanë dëgjojmë përgjigjen më gjatë çat sopat të ju për komente. Edhe një herë, se gjithmonë qendrimet janë të mia, deri në fund të emisionit edhe jashtë emisionit, unë s'kam qendrime tjetër kuj. Partia Demokratike e Kosovës, që është parti demokratike në emër tim, është mafioze. Ndërkaq lëvizja vetëvendosje është lëvizje politike. E cila nuk është as OJQ, as parti politike. Çka është? Është lëvizje politike. Çu është lëvizje? E cila vepron vetëm për pushtet. Edhe brenda institucioneve të sistemit, po vetëm një moment se prapë ndërprerni. E cila vepron edhe brenda institucioneve të sistemit, edhe jashtë institucioneve të sistemit. Qëllimi jonë. Pushteti ka uz, ose jo. Nuk është pushteti. Pushteti për neve nuk është kauz. Pushteti mjet me realizuar ato qëllimet politike. Ne duam transformimin e shtetit të Kosovës. Përmes suverenitet, shtet me suverenitet. Me integritet territorial dhe me zhvillim ekonomik. Çfarë nuk ka ndodhur në këto 5 vite të sa presë shpoll, shpollur pavarësi. Duke pritni vetëm ta përfundoj këtu. Kjo është e pamundur kështu të flas. Po, po, është. A doni? Po du për shtet. Ç'kjo është pyetja kryesore. Po du përgjigje sa më të qarta. Po përgjigjet janë shumë të qarta. Në tërë audiencën natyrisht. Vetë vendosja është unike, mos pret që të bëhet se dikush tjetër që ti ta kuptosh. Jo. Pra kur po më thoni sqaroj. Unë kuptoj fare, unë besoj që keni shkaktuar probleme te opinioni publik, se nuk është problem. Unë di se jeni kundër, unë di se jeni kundër. Unë kundër forcave që vetëm ju lutem të gjoni ta përfundoj mendimin. Ta përfundoj. Nuk ka sistem demokratik në Kosovë. Ka. Mos u vetë mashtro. Nuk ka sistem demokratik në Kosovë. Me aferën pronto ju, e ke kuptuar shaj ekzistimin e demokracisë Kosovë. Lëvizja e vetëvendosjes është shaj, është simptom e zhvillimit demokratik të Kosovës. Vetë ekzistenca ju, po shtyp, prania ju në kuvend është shaj e demokratizimit. Lëvizja e vetëvendosjes po shtypet. Ju po e shihni edhe atë, jo vetëm nga institucione, po shtypet gjithandaj. Po shtypet gjithandaj. Ne kemi ambicie më të mëdha për vendin tonë dhe kombin tonë. Nuk do të bëhemi shtet sovran e i pavarur që shemi shpallur, nëse mendojmë që këtë arrim duke i pëlqyer dikujt tjetër. Sukseset në jetë nuk bëhen pse i pëlqen dikujt tjetër, por pse e don shumë atë që të takon. Po çka po bën? Pyetja esencialisht e janë çfarë dëshiron vetëvendosje në këtë sovranitet, ose në sovranitet, sovranitet, zhvillim ekonomik, këto po i dëshirojnë. Por kjo qeveri nuk i bën. Doni me mri atë që do të bëjmë. Kemi alternativë. Qendrimi ndaj kundër qeverisë legjitim. E kemi alternativën qeverise me 153 faqe A4, 20 kapituj, 3 shtylla të integruara, shteti zhvillimor, shteti së drejtë, shteti social. Ju inkurajoj të lezoni. Edhe kisha pasu të dëshirë shumë të debatojnë. Qështë dhe në me realizu? Këtë do të realizojmë me vetëdijsimin e qytetarëve dhe me ardhin e vetëvendosjes në qeverisi. Me sistem zgjedhor. Po sigurisht. Duke njohë sistemi shumë partijak. Por protesta është pashtu institucion. Sistemi është shumë partijak. Partia në pushtet nuk po e njeh këtë gjë. I ka kolonizuar gjitha agjencitë e pavara me njerëz të vet, militant partisë ose agjent shikut. Po kjo është e njëjta temë gjithmonë. Tjetra, ne nuk duam ta zhdukim Serbinë. Ne duam ta zhdukim Serbinë në Kosovë, jo atje ku është ajo. Un kam problem me Serbinë që është brenda Kosovës. Nuk kam problem me Serbinë që është jashtë Kosovës. Si për shembull, a keni fjalën për serb, për çka keni fjalën? E kam fjalën për strukturat paralele, e kam fjalën për regjimin. Nuk po zhdukem, po zhdukem, marrëveshja është që të zhdukem. Që 14 vjet për çdo ditë kam dëgjuar këtë fjalë për qeverisë. Nuk janë zhdukur. Që të mos i besoni, është e drejta ju, por për si po ndodhi proces relevant, është duke ndodhur. Unë duhet të besoj përvojës time të hidhur me këta politikanë të cilët më premtojnë që 14 vjet që kanë mos zhdukur strukturat. Tjetër kim përvoja zoti Kurti, nuk është vetë. Tjetra është që ne jemi për kushtetutshmëri dhe për ndryshim të kësaj kushtetute. Ndërkohë që qeveria aktuale është për këtë kushtetut, por pa kushtetutshmëri, sepse shkelin atë. Tjetra, nuk duam hakmarrje. Unë kam në komision për punë të jashtme Petra Miletiqin. Unë komunikoj me të. Ai për pajtim. Unë mendoj që njësh që të ecim pajtimi, jo pajtim, jo, veç pak. Pajtimi është kërkesë e xhelatit, asnjëherë viktimës. Për çka jeni? Pajtimin duhet ta kërkoj Serbia, jo ne. Ne duhet të kërkojmë që Serbia të na i paguaj dëmet e luftës, ta njohë pavarësinë e Kosovës, të na i kthejë të pagjeturit,
ta ndërprej shtypjen e diskriminimin e shqiptarëve në Luginë Preshevës. Këtë me një akt. Ne duhet t'i kërkojmë këto. Nuk është një akt. Me një akt. Nuk është një akt. Da qishit me një akt, me një letër, me një email. Qëndrim këm gullës në ajtyre. Por nuk ka nevoj, nuk ka nevoj të shprehësh mirë kuptim për Serbi. Nuk ka nevoj. Me Serbë të Kosovës, çfarë do të bëjmë zoti Kurti? Duhet t'i integrojmë. Si? Me metoda socioekonomike edhe politiko-institucionale. Për lëvizjen vetëvendosje, integrimi i serbëve vetëm në rrafshin institucional nuk është as plotësisht i vërtet, as i qëndrueshëm. Shtrohet pyetja pse. Oliver Ivanovićin 8 vjet e kena pasur institucione. E dim ku është. Pse ti e merr një serb e bën deputet, e bën ministër. Ti më shumë e ke shkëput pe serbët e tjerë, e ke shëndruar në elitë, sesa që i ke integruar serbët. Integrimi i serbëve vjen atëherë kur në fabrika, në universitete, shqiptarët, serbët, romët, turqit, egjiptasit, ashkalit, goranët, mësojnë bashkë e punojnë bashkë. Pra, këta e kanë trajtuar integrimin si akt. Vjen Oliver Ivanovićin në parlament u integrua në Serbë. Nuk është kështu. Integrimi është proces. Pa një proces politik mund ndodh? Jo, gjithsesi me proces politik. Unë po them që procesi politik është i pamjaftueshëm. Dhe njerëzit nuk integrohen pse duan të integrohen. Ne kemi shqiptarët që i kanë shtëpijat në fshatin ndërkombëtar, po integrohen me neve ata. Po jetojnë në botë paralele. Njerëzit integrohen pse bëhet e nevojshme të integrohen. Shqiptarët gjermanin është as dojnë më integru, po nuk kanë çare. Na duhet ta bëjmë për gjithë qytetarët të nevojshëm integrimin në shoqëri dhe në institucione. Por kjo bëhet me metoda socioekonomike, jo vetëm politike institucionale. Po e pak, nuk është kategoria se lëvizje. Veç pak. As e lëvizjeve nuk është kategori, se nuk e di qysh mundet dikush me pretendu që përfaqëson të vërtetën. Ajo që ka mund me bëjë çdo çështje njerëzore, është ta thotë mendimin e vet për të vërtetën. Dhe besoj se Albini e kupton çfarë duhet të them. E ideja është kjo. Pyetja është kjo, do të thotë. Qysh mundet një shqiptar i Kosovës, që ka kaluar çfarë ka kaluar edhe Albini, po edhe unë, edhe gjithë ne që jemi këtu, këtë studio, edhe shumica njerëz që na shikojnë, të ndërtoj edhe të propagandoj realisht. Ajo që unë e quj, ose unë e shoh, ose ndoshta e kam drojë për asaj që po vjen perspektiv nga vetëvendosja dhe nga subjekte tjera të vogla politike, qëndrim kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundër Bashkimit Evropian, kundër ambasadorit 30 që këpëtëm. Unë e dëgjova me vëmendje këtë fjali. Ne nuk i kemi bomba vjosje në ambasadurës, ja ka po bodyguardi vetë. Tharë bodyguardi vetë e pas ka sërmu. Jo, e ka tërheq për me mbrojt. Unë menoj që është hajgare, e ka mbrojt prej protestu dhe vendosjes. Unë menoj që aje ras ka qenë skandal edhe vetë vendosjen, qofë se nuk e shë si moment të reflektimit, sepse jemi njerëz, jemi natyresh, jemi të gabushëm, tuk që jemi njerëz, nëse nuk e shë si moment të reflektimit, që të definoj qartë, pra ndajnë e pyta edhe fillim, u përpi që të mërë përgjegjën, nuk mora, si asë një herë dëritash. Po shkojnë për tema tjera, se diskutum. Ka, jo, po mëndi që partija politike vetë vendose, që është pjesë e kuvendit, ka obligim, edhe para qytetarëve, edhe votuesit vetë, edhe militantëve vetë, edhe krejt në rregull. Po edhe para sesit të tjerë, të tregoj qëllimet e veta, çfarë dëshiron, a e sheh Kosovën në aleancë, miqësi, me Shtetet Bashkuara, ose jo, a e sheh të vërtetën abstrakti që këta e shohin, kërkush nuk e sheh, si më të rëndësishme, se sa jetën i shtetarit, se sa miqësia e Shtetit Kosovës, se sa raportet e Kosovës me Shtetet Bashkuara. Lidhur me marrëveshjen nuk kanë qenë, format kanë qenë tjera, po ka pas tjera kritika edhe tjera komente. Unë e thash, më zdy, abdishut me vëmendje, mjeti e korruptan qëllimin. Vetëm një përgjigje lidhur me këtë. Ne nuk jemi kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është shpifje. Nuk është shpifje. E qartë. Nuk është, kjo është, kjo është diskurs që po ndërtoni që sa ku. Ne kemi shumë respekt për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por nuk mund të kem respekt e dashuri për secilin amerikan. Jo, dhe Shtetet Amerikan flas. Unë dua shumë kombin shqiptar. Veç pak. Unë dua shumë kombin shqiptar. Unë dua shumë kombin shqiptar. Por njerëzit dua shumë Amerikën. Jo prandaj, po. Prandaj do. O, çfarë ngatrrimi. Unë e dua shumë kombin shqiptar. Por disa prej njerëzve që i kam kundërshtar të më të mëdha njëjtë janë pikërisht shqiptar. Le kundërshtar. A kuptoni? Mos bëni këso përgjithësime. Nuk kem kundërshtar në besoj, deri tash kemi pas. Shtetet e Amerikës e kanë pas një president demokrat, Woodrow Wilson. Ai ka shpëtuar Shqipërinë në konferencën e Versailles me parimin e vetëvendosjes. Unë jam i bindur që edhe sot, një shekull më vonë, sërish kombi shqiptar mund shpëtohet me vëzëndosje. Po GND-ja ka legjitimu. Ata e kanë, po GND-ja ka mbetë në fusnot tash. E ka legjitimu. Në fusnot ka përfundu GND-ja. Gjithë ka uzën e vëzëndosje, është e legjitimuar. Tjetra, ne jemi për integrim në bashkimin e vërtetë. Që Kosova ka pas drejtë dhe vëzëndosje, dhe Kosova ka realizu vëzëndosje. Ne duam që Kosova
të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Por mendojmë që kjo nuk do të ndodhë në 10 apo 15 vite të ardhme. Në ndërkohë është mirë të integrohemi me Bashkimin me Shqipërinë. Sa më të fortë që të hyjmë Bashkimin Evropian, aq më të fortë do të jemi edhe të brenda. Këtë muhabet, i keni pyetje. Por vetëm një gjë, ne mendojmë që Bashkimi Evropian nuk është në kundërshtim me Bashkimin Kombëtar, por as nuk është zëvendësim për Bashkimin Kombëtar. Edhe e fundja e përmendet aleancën me SBA-t. Po. Aleanca është aleancë ushtarake. Partneriteti është partneritet ekonomik. Edhe politik. Pra, a din me kë është Kosova ekonomik? A din me kë Kosova është historia partnere? Historia e Kosovës ka ndryshuar në momentin kur u rrështu leadership politik i Kosovës deri bën Kosovës tutje partner, po them pa kur fars. Veshëm se jeni negativ, jeni bo propagandë. Nuk është propagandë. Domethënë i di gjëra që din gjithë sigurisht. Po mos përgjithsoni kështu si vetë thatë që ky është mendimi im. Pra, të fakti partneriteti i kryeministit aktual politik është me kryeministin e Serbisë Dačić. Kryeministri Thaçi nuk e ka takuar Obamën asnjëherë. Dačićin për çdo javë. Pra partneritetin nuk e kemi SBA. Kemi konflikt me po Serbinë, jo me SBA-n. Po mos ndërprej kot tash, mos ndërprej kot se ta përfundoj mendimin. Si po e vren? A dhe si është puna, zotri? Si po e vren që argumenti jem po fiton ti po ndërprej. Nuk është fair. Ja, po prit ta fitore nuk e ke deri tash. Po mos ndërprej pra nëse je i bindur, po mos ndërprej se tash ta përfundon. Okej, përfundoni, po du tema tjera me partneritetin politik. Qeveria aktuale ka me Serbinë, jo me SBA-n. Me të po merret vesh për çështjet e brendshme të Kosovës. E dyta, aleancën ne nuk mund të ndërtojmë se s'kemë ushtri. Ne duam që FSK-ja të bëhet ushtri. Dhe e treta, partneritetin ekonomik atë me kën kemi. Kinën, Turqinë, Brazilin, Serbinë, Maqedoninë. Këta janë partnerët, sepse shkëmbimin maksimal tregtar e kemi me ta. Nuk kiti shkëmbim tregtar me SBA-n. Çfarë partneriteti kur s'ki shkëmbim tregtar? Nuk ia si investim me kapital. Ma thash aleancë i rëndësishëm politike. Ajo censur. Ja, po duhet të thonë se ajo provon aleancë, thonë ushtarë. Nëse e keni fjalën për partneritet, nëse e keni fjalën për partneritet me zyrtarët ndërkombëtar. Unë e them për rreshtim, me përdor atë në rreshtim. Zëmend sepse mendoj që është vendimi më i drejtë. Vend që kemi rreshtim të ushtarëve pse kemi ushtrinë tonë, na kemi rreshtim të politikanëve që në fakt partneritetin e degradon servilitet. Nuk është partneritet, është rreshtim. Po ky është në ushtrim.